Peran doriarus se kam betur po ajo që ka qënë, edhe me ndësi e turmave gjithashtu. Ajo shqihet me lavdin e dikurshme diktatorve. Carët e kuq shndryshojnë nga pararësit e tyre. Car Nikolaj Romanovve pati një fund të tmerrshëm. E varan bolshevikët bashkë me familjen e tij. Udhëheqësin e ri Leninin e helmuan bashkëpunëtorët e afërt, sepse komunistët vrasin njëri tjetrin. Vendin e tij e zuri cari tjetër, Stalini, i cili e mbuloi Rusinë me gjak të pafajshëm njerëzor. Pikërisht kur Stalini duhet mbetej në të shkuar në ditë të largët, doli cari tjetër, shembëlltyrë e tij, konkretisht Vladimir Putin, po aq mizor, po aq gjakatar sa pararësi. Të kthehemi mbrapa në kohë dhe të flasim për i personalitet të shquar të kulturës ruse dhe asaj botërore. Është Fyodor Dostojevski, shkrimtari i shekullit 19. Besimit e Zoti, vullneti i lirisë dhe moraliteti, to ishin shtyllat kryesore ku mbështetej mendimi i tij. Më 22 prill 1849, Dostojevski u arrestua bashkë me disa shokë. U burgos dhe pas disa muaj shëtimesh, u shpallën fajtorë se po planifikonin të shpërndanin propagandë subversive dhe u dënuan me vdekje, me pushkatim. I lindur me 1821, shkrimtari rus që 20 vjeçar kur u bashkua me një grup intelektualish radikal në Shën Petersburg, të cilët kjenë ma gjepsur nga teoritë utopike të socializmit francez. Një agent policor i cili kjenë infiltruar në grup i raportoi diskutimet e tyre të autoritetet. Dënimi Dostojevskit çuditërisht u konvertua me internim në një kampun e detyruar, por autoriteti carit për të përcaktuar jetën dhe vdekjen u konfirmua duke i detyruar të burgosurit të përjetoni një situatë ekzekutimi. Një maskarad u organizua me kujdes dhe Dostojevski e shok të ti u morën në mëngjes në 22 dhjetorit 1849, në një fush paradash ushtarake, ku kemë përcaktuar vendi ekzekutimit. Krimet dhe dënimi u lexuan dhe një prift ortodoks u kërkoi atyre të pendoheshin. Tre vetë nga grupi kemë lidhur të shtyllat gati për ekzekutim. Në momentin e fundit, pasi erdhi edhe baterie daulleve të ekzekutimit, skuadra e pushkatimit uli pushkat. Të lehtësuar të burgosurit u lidhën me zinxhir dhe u dërguan në internim në Siberi. Në rastin e Dostojevskit, 4 vjet punë të detyruar e pasuar nga shërbimi ushtarak në ushtrinë ruse. Këto detaje interesante i ka publikuar Shpjelibri, por çfarë ndodhi pas kësaj? Në vitin 1959, një car i ri e lejoi Dostojevskin të kthehej nga ekzili në Siberi. Një ditë më vonë ai u kthye në botën letrare të Shën Petersburgut. Eksperienca e Dostojevskit e ndryshoi atë në thellësi. Ai nuk e braktisi idenë e tij se shoqëria ruse duhej të ndryshohej në mënyrë radikale. Ai vijoi të besoi se institucioni bujkrobërisë ishte thellësisht i pamoralshëm, edhe deri në fund jetës tij urrente aristokracinë. Por eksperienca e tij e të qenit ai që pati besuar se që edhe fundi jetës tij i dha Dostojevskit një këndvështrim të ri mbi kohën dhe historinë. Shumë vite më vonë ai tha: "Nuk më mend të kem qenë në ndonjë ditë tjetër më i lumtur se në atë ditë, do me thënë kur ju falë dënimi me vdekje." Sipas John Gray, Fyodor Dostojevski përshkroi në romanin e tij se si det kanë fuqin ndryshoj një jetët e njerëzve, do me thënë se a i dinte se për shfar po shkruante. Nga ajo kohë pas, a i kuptoj si jeta njerëzore nuk kje një lëvizje, nga e shkuara e prapambetur të një ardhme me mirë, si që pati besuar a i kur ndante i det e inteligencës radikale. Në vend të kësaj, çdo qenie njerëzore qëndron të në çdo moment në cep të përjetësisë. Si rjedhoi e këtij zbulimi, Dostojevski u bë gjithnjë mosbesues ndaj ideologjisë së progresit, ndaj së cilës që ma gjepsur ku që djalë i ri, a i që veçanërisht i neveritur nga idetë që gjeti në Shën Petersburg, kur u kthye nga dekada e tij e ekzilit siberian. Gjenerata e re intelektualve rusë që mbërthyer nga teoritë dhe filozofitë europiane, materializmi francez, humanizmi gjerman dhe utilitarizmi anglez që në shkrirë këtë trija për një kombinim të çuditshëm rusë që u quhet nihilizëm. Ne sot kemi tendencën të besojmë se nihilisti është ai që nuk beson në asgjë, por nihilistët rus të viteve 1860 kanë shumë ndryshe. Ata kanë besues të etur të shkencës, të cilët deshën të shkatronin traditat morale dhe fetare, që kanë udhëhequr njerëzimin në të shkuarën, me synimin për të krijuar një botë të re dhe më të mirë. Ka shumë njerëz që besojnë gjëra të ngjashme edhe sot. E megjithatë, dy nihilistë u ekzekutuan në Shën Petersburg më 1880. Akuzat e Dostojevskit ndaj nihilizmit u prezantuan në romanin e tij të madh Djaj, publikuar më 1872, libri i shkritikuar se është
didaktik në tonalitet dhe nuk ka dyshime se ai dëshironte të tregonte se idet dominuese të gjeneratës tij janë të gabuara. Por historia i Dostojevskit tregon është gjithashtu një humor i zi, i këndshëm në mënyrë të pamëshirshme në përshkrimin e jep intelektualëve me ndjenjë ngritur, që luajnë me konceptet revolucionare, pa kuptuar asgjë nga ajo që revolucioni është në realitet. Ngjarja e përshkruar është një version i ngjarjeve të vërteta që ndodhen ndërkohë që Dostojevski po e shkruante librin. Një ishmësues në një shkollë kishe që u kthyen terrorist, Sergei Nekajev, u arrestua dhe u dënua për përgjegjësi në vrasjen e një studenti. Nekajev pati shkruar një pamflet, Katekizmi i revolucionarit, në të cilin argumentonte se çdo mjet, përfshi shantazhin dhe vrasjen, mund të përdoren për të paruar në kauzën e revolucionit. Studenti pati bën në pikpyetje politika në Nekajevit dhe rrjedhimisht ai duhet të eliminohej. Braktisja e moralitetit për hatër të lirisë do të jetë një lloj tiranie më ekstreme se çdo tirani tjetër e shkuar. Nga liria pa kufi, unë përfundoj të despotizmi pa kufi, si një përshkrim i asaj që ndodhi në Rusinë cariste, si rezultat i revolucionit bolshevik. Vështirë se mund të shkruhej më mirë se kaj. Çuditërisht, Dostojevski admironte Leninin për gatishmërinë për të kryer çfarëdo lloj krimi, në rast se ai krimi shërbente revolucionit dhe popullit. Por siç parashikoi Dostojevski, përdorimi metodave çnjerëzore për të arritur një lloj të re lirie, prodhoi një lloj represioni shumë të thellë sesa barbaritë teatrale të carizmit. Ajo i Dostojevski diagnostikoi, ndërkohë që vuajt edhe vet, ishte tendenca për të menduar për idet, si gjërat që në një farë mase janë edhe më të vërteta se sa qenjet njerëzore. Do të ke gabim të mendosh se ne nuk kemi rënë në një lloj tillë të menduar i zhgënjyes. Janë luftrat që Perëndimi luftoi në lindjen e mesme, përgjatë dekadës fundit, dhe të cilat më shumë ti sulmohen si përpjekje pak më të mëdha se sa thjesht grabitje e burimeve natyrore. Por nuk jam i sigurt se kjo është e tërë vërteta. Një lloj fantazie morale ka qenë paqe rëndësishme në shpjegimin e ndërhyrjeve të përsëritura të Perëndimit, edhe dështimit tyre gjithashtu të përsëritura. Dostojevski mendoi se defekti në zemrën e nihilizmit të Rusisë ishte ateizmi. Janë idet tek të cilat revolucionarët janë skllavëruar. Ne jemi mësuar të imagjinojmë ide të tilla si demokracia, të drejtat e njeriut dhe liritë, të cilat kanë një pushtet të brendshëm, edhe mendojmë se ato mund të transformojnë jetën të çdo kujt që ekspozohet përballë tyre. Ne kemi nisur projekte për ndryshim rregjime, të cilat synojnë të realizojnë këto ide, duke rrëzuar tiranët. Por eksportimi i revolucionit është një mod që mund të ketë për pasojë coptimin e shtetit, siç ka ndodhur në shumë vende, duke sjellë luftë civile, anarki dhe lloje të reja tiranie. Edhe sot, bota ka një pamje të tillë, fatkeqësisht. Faleminderit.